Partia Demokratike prej shumë se një javë me prova të pakundështueshme ka denoncuar të inkriminuarin e radhës në pushtetin e Rilindjes. Kandidatin e Ramës për Bashkinë e Vorës, Agim Kajmaku, apo siç njihet dhe kërkohet nga drejtësia greke me emrin Jorgo Toto. Dokumente nga Gjykata dhe Prokuroria e Athinës të publikuara provojnë se i përzgjedhuri Ramës për Bashkinë e Vorës është i inkriminuari i radhës i pushtetit të Rilindjes. Të dhënat e sistemit TIMS rrëzuan çdo alibi apo përpjekje të Ramës për të gënjur, duke provuar se Agim Kajmaku është personi i arrestuar në Greqi si Jorgo Toto, në akuzën e trafikimit të parave të falsifikuara. Partia Demokratike provoi gjithashtu se foto e pasaportës me cilën është arrestuar në Greqi Jorgo Toto është e njëjtë me foton e pasaportës së të zgjedhurit të Ramës për Vorën Agim Kajmaku. Me gjithë këto prova të pakundështueshme, Kajmaku i Rilindjes fshihet pas arreshtave të mashtrimit të Edi Ramës, i cili me kodin mafios të heshtjes mbron të inkriminuarin me të cilin është ulur dhe ndan pushtetin. Edi Rama prej 10 ditësh nuk ka thënë asnjë fjalë për mollën e kalbur nxjerr nga shporta e krimit që mban në dorë. As ai dhe as Kajmaku i tij nuk thon dot asnjë fjalë për fotografinë e njëjtë në dy pasaportat, sepse fytyra e vërtetë e krimit është në pasaportat e një njeriu të vetëm, Agim Kajmaku apo Jorgo Toto, personi që është arratisur nga Greqia. Edi Rama nuk flet më, sepse Jorgo Toto edhe për të është Agim Kajmaku, njeriu me cilin ndan miliona nga aparat publike me tendera dhe koncesione. Edi Rama nuk guxon të thotë asnjë fjalë, sepse Jorgo Kajmaku është simbol i projektit të qeverisjes së tij me krimin dhe për interesat krimit. Tani më hesht edhe vet Kajmaku, sepse nuk e fshet dot më krimin e kryer në emrin e Jorgo Totos, krim për të cilin tani më duhet ishte përgjigjur para drejtësisë. Në fakt, duhet ishte i pandehur bashkë me Valdrim Pietrin dhe shumë shok të tjerë të tyre, por prokuroria e kapur prej fyti nga Edi Rama nuk vepron. Prokuroria është dhe në vend të fletës arrestit për persona të inkriminuar, nis letra për Partinë Demokratike duke i kërkuar prova që lehtësisht dhe shumë më lehtësisht se sa Partia Demokratike mund t'i marrë në sistemin TIMS. Prokuroria nuk zbaton kodin penal dhe ligjin e dekriminalizimit për të vënë para drejtësisë të kërkuarin në Greqi, i cili ka trafikuar para të falsifikuara dhe i cili ka mashtruar në të dhënat e formularit të dekriminalizimit. Edi Rama duhet mbaj përgjegjësi para shqiptarëve edhe për këtë rast, për kandidimin dhe për kandidatët e inkriminuar që u paraqet qytetarëve shqiptar në çdo bashki dhe në çdo pjesë të territorit të Republikës. Agim Kajmaku duhet larguar nga zyra e zaptuar 2 herë paligjshmërisht në Bashkinë e Vorës. Edi Rama hesht për Kajmakun e radhës, sepse ashtu si çdo organizatë kriminale, edhe grupi i strukturuar i Rilindjes zbaton kodin mafios të heshtjes omerta. Omerta për gjithë kriminalët me të cilët ai erdhi në pushtet dhe me të cilët po mbron pushtetin. Pushteti i organizatës kriminale duhet larguar 1 orë më parë, si e vetmja rrugë për të shpëtuar Shqipërinë nga kthetrat e grabitjes së djersës dhe pasurisë publike të shqiptarëve, të cilët zhvaten nga personat inkriminuar në shërbim të kryetarit të organizatës kriminale Edi Rama. Zgjedhjet e lira dhe të ndershme parlamentare dhe lokale njëkohësisht me një qeveri tranzitore janë e vetmja rrugë shpëtimi për Shqipërinë, për t'i dhënë mundësinë shqiptarëve për të zgjedhur lirisht, për t'i hapur rrugën zhvillimit ekonomik dhe social dhe për t'i hapur rrugë andarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, rrugë e cila tani më apo tashmë është dhe vazhdon të mbetet e bllokuar nga krimi në pushtet, nga Edi Rama.